Mjeku i njohur dhe ish ministri i shëndetësisë Leonard Solis ka folur për menaxhimin e pandemisë, ku dhe u ndal te kandidimi i shefes së infektivit Nayada Chomo. Gjatë një interviste, Solis tha se një pjesë e mjekëve u vu në shërbim politik dhe merrnin urdhër nga partia. Sipas tij, ishte e turshme që Chomo u rreshtua nga partia dhe po rreshton edhe doktorët në të njëjtën mënyrë. Janë thellësisht të politizuar, një garnizon që marrin urdhra dhe japin urdhra. Po të isha trajnier, do t'i nxirja të gjithë me të kuqe, përveç Silva Binon dhe 2-3 shkencëtare, si dhe Eugenën, të tjerët janë të politizuar. Janë të bindur, kur kam qenë ministër, nuk kam detyruar asnjë doktor të shprehet për bindje partiake. Armiku jon ka qenë sëmundja, tani janë skuqur, janë bërë blu, janë bërë garnizone, marrin urdhra nga partia. Edhe Nayada, jashtëzakonisht tur për të gjitha që ka bërë, që vijet në resht, që i vë doktorët në resht, i ka ndarë flokët mu në mes, doktor Majtas, doktor Djathtas. Armiku ynë është Covid dhe duhet ta luftonim të gjithë bashkë, jo të politizohemi dhe jo duke u vendosur në resht, është më mirë sanatoriumi se sa infektivi, që u bë një detashment i rilindjes, tha Solis.